Të gjitha ata që kërkojnë paqe, duke ndaluar Ukrainën, ndërkohë në vend që të ndalojnë agresionin neo-imperialist të Rusisë, e kanë gabim. E duhet jenë bedishëm për një të vërtet shumë të thjeshtë. Një paqe që është disfat për Ukrainën do të sjellë vetëm agresion të mëtejshëm e do të shndrojë botën tonë në një botë që sundohet nga fuqia, jo nga e drejta. Po, edhe ne duam paqe, dhe po, duam që të ketë paqe midis Ukrainës dhe Rusisë sa më shpejt jetë mundur. Dhe sigurisht, do të mbështesim çdo përpjekje për paqe e çdo format që do të përfshijë Rusinë për rastryezës. Por kërkojmë një paqe të drejtë, mbështetur në kartën e këtyre kombeve të bashkuara, në të drejtën ndërkombëtare dhe në rezolutat e kësaj asambleje të përgjithshme të kombeve të bashkuara, një paqe që nuk mund të minoj Ukrainën dhe të drejtën e saj. Në fillim të këtij viti në Tiranë, në kryeqytetin tonë, pritëm samitin e dytë midis Ukrainës dhe Evropës juglindore dhe mirëpritëm presidentin Zelenski, një udhëheqës i vërtet e i guximshëm i rezistencës, që nuk është thjesht rezistenca që ndres ndaj një agresioni brutal kundër atdheu të tij, por në të njëjtën kohë është një qëndres për vetë ekzistencën e demokracisë dhe një Europë e bote të drejtë të mbështetur në rregulla. Shqipëria do të vazhdojë të shndrojë krah Ukrainës dhe ta mbështetë atë për aq kohë sa është e nevojshme e për aq kohë sa të arrihet një paqe e gjatë e qëndrueshme. Një tjetër luftë po blon në juglindjet e Europës. Shqipëria e qëndron e palëkundur qëndrimit të saj, se nuk ka vend për Hamasin e të ngjashmit e tij në botën ku duam të jetojmë.